është një marrëveshje e cila është jashtëzakonisht e mirëpritur dhe shumë domethënëse se në momentet kritike që gjendet siguria globale, veçanërisht siguria në rajonin e Ballkanit, kemi paralajmërime të vazhdueshme nga aktorë kryesorë që janë mirë të informuara nga kancelaritë e Evropës se mund Ballkani të përfshihet në një konflikt i cili nuk do të dihet se si do të përfundojë. Mendoj që kjo avancon raportet mes dy vendeve, edhe pse në të kaluën në këtë fushë ka pasur bashkëpunim të shkëlqyeshëm mes tyre dy vendeve, dhe t'jeni të sigurt që Turqia, duke përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës si sponsorin kryesor dhe Britaninë e Madhe, është njëri ndër tre vendet që po bën shumë për ngrit kapacitetet ushtarake të Kosovës, e cila do të ishte trenjetar në të afërt e gatshme për të mbrojtur territoret e saj. Unë jam i prirë për të besuar që aleancat mes vendeve, si qënë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Turqia dhe Shqiptarët në rajon, do t'jenë produktive për vetë sigurinë e rajonit, stabilitet afatgjatë në kuptimin e paqes së përhershme që do ndërtohet në rajonin e Ballkanit. Pavarësisht kritikave që mund të kenë aty këtu për si shquhën disa nga kritikët për ndërhyrjet në punët e mbrenshme në Shqipëri apo në Kosovë të autoriteteve turke, unë e shoh më shumë si ngritje të shqetësimeve në mes aleatër se sa si ndërhyrje direkte në punët e njëri apo tjetërit. Një stansë të fundit aleatër se janë nuk shprehen publikisht edhe në form ultimative, si që bëri në Shqipëri sa i përket organizatës FETO, gjithë të cilën e kanë bërë dhe në Kosovë në fakt. Unë mendoj që ka vite që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë zonë në gojë organizatën FETO, apo organizatën Hizmet e cila kryesohet nga Fethullah Gülen. Mendoj që shqiptarët duhet të jenë të kujdesshëm dhe të shohin mirë relacionet dhe sinjalet që vijnë nga Pensilvania dhe nga shteti i cili tashmë ka një kohë gjatë që strehan klerikun Fethullah Gülen, dhe të jenë të kujdesshëm në veprimet e tyre. Asesi mos cenojnë rendin kushtetues të tyre dhe mos cenojnë konventa ndërkombëtare, por asesi mos lejojnë që këto dy shtete që i kemi bërë me shumë mund të shndrohen në pik problematike me aleatët tonë sa i përket çështjeve që ata ngrisin. Natyrisht që të drejtat e njeriut dhe rendi kushtetues i Kosovës dhe i Shqipërisë është mbi gjitha, mirë po duhet të shohim edhe interesat geostrategjike tonë. Andaj besoj që vërejtjet që mund të jenë edhe sa i përket deklarimeve publike, ndoshta pjesërisht janë të sakta, mirë po nuk duhet të jemi të pamatur në kuptimin e asaj që të sulmojmë.